Përshëndetje nxënës. Sot në lëndën e abetares do të punojmë temën veprimtari shkrimi. Diktim për shkronjat e shtypit dhe të dorës. Për këtë do të doja që ju në tavolinën tuaj të kishit përpara fletoren ABC si dhe një stilolaps. Jam e sigur që ju tashmë ato i keni në tavolinë. Shikojmë me kujdes dhe rikujtojmë shkronjat e mësuara deri tani. Bëhet fjalë për shkronjat e shtypit dhe ato të dorës. Shikojmë me kujdes në tabel. Në rreshtin e parë, unë kam vendosur shkronjat e mëdhaja dhe të vogla të shtypit që kemi mësuar. A, M, N, I, E dhe ë. Ndërkohë, poshtë tyre, kemi përsëritur përsëri të njëjtat shkronja, vetëm se tani i kemi me shkronja dore. A, M, N, I, E dhe ë. Unë këto do t'i lënë në tabel, që ju të ndihmojeni nëse në një moment mund të haroni ndonjërën prej tyre. Sepse, ne së bashku do të bëjmë një diktim. Çfarë është diktimi? Diktimi nuk është që tjetër, veç se një shkrim që ju do të bëni pasi të dëgjoni shkronja, fjalë, grupe fjalësh ose fjali të diktuara nga mësuesja si pas një regulli për të cilën ajo do të orientoj. Tani, do të doja ta nisnim së bashku me ju duke shkruar fjalën diktim në resht, në mes të një reshti në fillim të fletores tuaj. Kopjojeni këtë fjalë njësoj si që shikoni në tabel. Unë do t'u diktoj rrokje dhe fjalë të cilat ju do të duhet t'i shkruani me shkronja të mëdha shtypi. Kujdes, ju do të shkruani tani vetëm me shkronja të mëdha shtypi. Rrokje dhe fjalët që unë do të diktoj, do të kenë në trup të tyre shkronjat që kemi mësuar. Fillojmë. Shkruajmë. Rrokjen M. Vazhdojmë. Tani do të shkruani rrokjen Na. Dhe rrokjen Mi. I kontrollojmë dhe njëherë rrokjet që keni shkruar. M, na, ni. Tani do të vazhdojmë të shkruajmë disa fjalë. Fjalët që kam zgjedhur janë emra njerëzish dhe do të shkruhen të gjitha me shkronjat e mëdhaja të shtypit. Kujdes, vetëm me shkronjat e mëdhaja të shtypit. Fillojmë. Ani, Ina, Eni. I përsërisim edhe njëherë, ndërkohë ju kontrollojeni në fletoren tuaj. Ani, Ina, Eni. Tani do të bëjmë një vetë kontrol të punës që keni bërë. Kontrolloni nga fletoria juaj punën që keni bërë me tabelën dhe shikoni nëse i keni shkruar në të njëjtën mënyrë si në tabelë. Shikoni rrokjet që keni shkruar. M, Na dhe Mi. Po ashtu kontrolloni
edhe fjalët. Ani, Ina, Eni. Jam e sigur që nuk keni bërë gabime. Tani do të vazhdojmë me diktimin, dhe në këtë pjesë ne do të shkruajmë fjalë ose rrokje, por me shkronja dore. Unë jo pa qëllim ua kam paraqitur në tabelë të gjitha shkronjat e dorës që kemi mësuar deri tani. Shikojni pak me kujdes dhe po i lë në tabelë që ju t'i rikujtoni nëse ndonjërën prej tyre mund të haroni. Jemi gati të vazhdojmë me diktimin? Atëherë, do të shkruajmë rrokje me shkronjat e vogla të dorës. Pra bëhet fjalë me grupin e shkronjave të vogla të dorës. Fillojmë? Atëherë, ju do të shkruani rrokjen ne. Vazhdojmë. Rrokja me. Me. Shkruajmë tani fjalën Ena. Kujdes, është një fjalë dy rrokshe. E na. Bashkimi këtyre dy rrokjeve do t'u japi fjalën Ena. Tani do të vazhdojmë të shkruajmë emër njeriu. Ua them këtë për t'u rikujtuar që të keni kujdes në përdorimin e shkronjës së parë. Kujdes, tek emrat e njerëzve, shkronja e parë është gjithmonë një shkronjë e madhe. Do të shkruani fjalën Ana. Vazhdoj me fjalën Eni. Kujdes. Eni. Dhe fjala tjetër Ina. Kujdes përdorimin e shkronjës së madhe të dorës. Tani do të shkruajmë edhe një grup fjalësh, përsëri me shkronjat e dorës. Grupi i fjalëve që do të shkruani është Eni me mamin. Dëgjojni edhe një herë me kujdes. Eni me mamin. Tani, ja ku i kemi edhe rrokjet, fjalët dhe grupin e fjalëve të cilat unë ju diktova. Do të duhet që ju të bëni një vetë kontroll të kësaj pjese të diktimit që ne e shkruajtëm me shkronjat e dorës. Fillojmë ta kontrollojmë së bashku? Ne. Kontrolloni punën tuaj? Me. Ena. Kalojmë tek emrat e njerëzve. Ana. Eni. Ina. Dhe me grupin e fjalëve. Eni me mamin. Jam e sigurt që ju nuk keni gjetur asnjë gabim në punën tuaj. Megjithatë, edhe nëse ndodh, jemi këtu për të mësuar. Prandaj, si detyrë, ju do të keni të përsërisni rrokjet ose fjalët ku keni gabuar. Punë të mbarë. Faleminderit.